Një video shokuese është xhiruar në Vlorë, ku siç duket nga pamjet, burri godet me grushta dhe shkelma ish bashkëshorte në rrugë, në prani të dy fëmijëve të vegjël dhe kalimtarëve të shumtë. Ngjarja që sipas policisë së Vlorës ka ndodhur për motive të dobta shënuar në afërsi të tregut kryesor të qytetit bregdetar, ndërsa pamjet që po bëjnë xhiron në rrjeteve sociale janë filmuar me aparat celular nga një qytetar i rastësishëm. Siç duket edhe nga pamjet, 44 vjeçari Ilir Pajo nuk ushtehet me goditje të forta ndaj bashkëshortes, 38 vjeçare me iniciale MC, por edhe dy fëmijëve më i vogël nga të cilët mbahet në krah nga gruaja. Në video dëgjohen të qarat e dy fëmijëve dhe nënës së tyre, ndërsa personi që po filmon kërkon të njoftohet policia. Nga pamjet dallojnë qytetarë që tentojnë të largojnë burrin, i cili vijon të ndiejë gruan për ta goditur pavarësisht tentativës së saj për t'u larguar. Kanë qenë qytetarë që kanë njoftuar policinë për dhunën fizike, e cila ka arrestuar 44 vjeçarin Ilir Pajo, teksa tentonte të largohej. Ndaj tij rëndon akuza e dhunës në familje.